Edhe një tjetër premier për natën e sotme, bëhet fjalë për këngëtaren simpatike Beatrix Ramosaj, e cila sapo ka realizuar në klip këngën e saj më të re në fakt baladën e saj më të re Pa ty. Para se të ndjekim ekskluzivisht premierën e këtij videoklipi, në vazhdim ju ftoj të ndiqni disa sekuenca të making of-it. Përshëndetje, unë jam Beatrixa, për privé, tani po xhirojmë, po bëjmë making of-in e videoklipit të më të ri. Këngëtarja Beatrix Ramosaj erdhi nga mëma Shqipëri në Velindje për të realizuar klipin më të ri të saj të tituluar Pa ty. Një balade veçantë në stil të interpretuarit, madje për të gjitha të që vuajnë nga dhimbja dashurisë, do të gjenë vetën thell të zhytur në tekstin e këngës. Kënga është bërë nga Gramos Kozeli dhe Devoxi, që i falenderoj shumë. Tekstin e ka shkruajtur Madhja Rozana Radi, që i falenderoj shumë për fjalët e mrekullueshme që i ka shkruajtur. Unë vetë kam pas shumë emocione kur e kam këndu si këngë. Kam ngel tër ditën duke e këndu studio, se sa fillo të refreni mu vite me qajtë. Dhe po, si përfundim do me thënë e këndova. Këngëtare Ramosaj mendon që balada e saj do të pëlqejë shumë, sidomos... Sidomos nga vajzat. Ajo nuk kursente emocionet, ngjarja krijuar nga teksti ngjallë dhe asaj një imagjinat. Po gjithmonë një artiste, në qoftë se je artiste me të vërtet mund t'ja krijosh vetes një histori edhe pastaj të futesh brenda këngës, edhe unë me të vërtet jam futur shumë brenda asaj që imagjinoja veten. Si kur tisha unë ajo vajza që vuante dhe që e dote atë djalin edhe që ai e trastote dhe kjo i thot së shera parë që më lëndove ti edhe si shte hera parë që më trastove me është fjalë shumë e madhe i thot si mund të jetoj jetën pa tyje, oh my god. Në 19 vjeçare fliste me ëndje për këngën, e kjo na shtyri deri tek pyetja se mos rastësisht përjetoj diçka të ngjashme në jetën private Beatrixe. Jo, më përjetu jo alo, veç nashta sun. Jam pa eksperiencë për këtë punë, alo. Klipi gjiruar kryesisht në vendet të errta, shkretëtir, e pjesë të pabanuara ishte terreni zgjedhur për këtë balad. Po pse Beatrix i besoi klipin këtij produksioni? Lenci Production i falenderoj shumë që tërë ditën i kam lodh pak, sepse kemi gjiru në çdo vend të mundshëm, kemi gjetë vende shumë të veçanta dhe kanë bërë një punë të palotshme, i falenderoj shumë. Autorët e klipit zgjodhën skena të papara deri më tani në klipet shqiptare. Ambienti që rrethonte veshët e njëjta me ngjyrë të zezë të japrin emocionin e epokës së Drakullës. Por si produksion, sa e kishin të vështirë apo të lehtë të punoni me Beatrixin? Jo, përkundra zë, është shumë lehtë të punoni me Beatrixin, është një vajzë dëgjueshme, dëgjon dhe si kemi pas fare vështirë me punu, përkundër disa këngëtarëve XX tjerë që janë të padëgjueshëm. Prive, pas këtyre sekuencave të këti tereni, ju sjell ekskluzivisht klipin e këngës Pa ty nga Beatrix Ramosaj.